Po po, në senet e nënës më ka hup krejt, shtek me gjithë, nuk ka e fije me lehet. Ku me di ku ka vete? Nuk kis, fotografi shtoj. Qe. Mre ku vete do, se do t'i kom shtivu. Ane, heq. Nënëm ka dik, motë dhe djetë një mëjë qëto, me dresh një bo plak. U dreshke pa qarë me hongë, ale. A s'kisha përshkuat me bledi shka atë për kur gjokë. Vëllohë e më rritë të nga baba më martu me një asen. Njërë ke thëshin këtë në herë. Njërë ka nuk e do kërë për storkin. E ke një për storkin, nuk e dojnë. Vëllohë e kom hjek drejtën më thonë. Kom hjek shumë. Kom hjek se s'kish kush më më qyrë mu. Po unë im konë zotë i vetë vetit. Që unë e kur shkësha në punë, i lami shpëllarë dhe kur asë, i lami shpëllarë. Që të deshke dhe milaj që të punën në dy ditë, pa orës dhe. Ose këto, ose atje. Edhe drejten më thomë, më patë një shërën, patë vetë, sa kom brej ki kardzuj ati, a nonën, a babën, a... që po të sjellë ka që mira dhe, ja motën, ja në gru. Sa shumë në fillë, vetë jam me një bo pla. Shumë po shkërë në dyqysh pashtë, po shkërë, tha. Që të dvetë, tha. Që nga fëmiria, jeta kishte rezervuar peripeti të shumta për zhvat bytyqin, nga fshati Mirosal e Ferizajt. I lindur pas dy vajzav, Gjevati ishte djalë hasret në familje. E ardhja e tij në jetë ishte një gëzim i madh për familjarët. Por jo për shumë kohë u gëzua edhe vet ai, pasi që në moshën 10 vjeçare i ftiq e ëma, duke detyruar që në moshën e hershme të marrë në dorë freret e jetës. Për ne rëfin me madhë se si nëna e ti e ndron dhe që ta bënd të dhëndër, por vdekja i apreu në mes këtë dëshirë të madhe. Me vdekjën e nënës, Gjevati u detyrua që në mu shumë të hershme të filloj të punoj, kushtu duke ndërprer edhe shkollimin. A i shkoj në shkup, ku të njëjtën kohë me punën e kreu edhe ushtrin. Për nëna, dajmë ka kohë që e kishin pa vdekjë dhe gjemë. Herët, dhe ku martëshin këshia të dërgjem, aja në s'ke kojke për mu. Të na që në dytëm reke kanë herë, dhe e reke të na nona, ke dytën, që i vënë nga sërët e pritëm këto, që po martëhen të këshive, se në na, i na gjekshu që zuti që ne ka falë, e të për reale, o. Që si, i 15 vjeqen në punë. Njerë në shkup, të në akumonë të rekë gërkoj që një paqeni zonin për të zeqës. O së të gërkoj që janë gjithë më shkëra me anin. Të jetën e kumë lona... E ki lona? Se ki kryta më thonë? Jo, së në kryta kaj, se u dërshke me hongër me. Një bo plako, së mëjkja i me punu më. Dhe e dash. Të në edhe ushtrinë e kumë kryin shkup. Kumë punu këtu si fizik. Kur kumë morë, që të përduzesh e ku morë për moratur e ku morë. E ki morë këtu në Kosovë? Po, atë falifikimin e ku morë. Gjevati thotë se pavarësisht se në atë kohë shkollimi braktisë shumë herët nga të rritë, shumë prej tyre kishin mundësi të mësonin për jetën në një shkollë tjetër, si që quanë ai, Odat. Ndërsa thotë se pleçnarë që rrinin në Oda ishin mësues jete, fjala të cilëve dëgjohej dhe respektohej nga të gjithë. Në mes tjerash, Odat ishin edhe vend mirëpritje për çdo mësafir që kërkon të konak. Një mësafir që arke, nga Todën, edhe me por një dëdimia, një gjaket, vire, ndera atë. Atina damashini për shemë që ne e ke në ud, a i thëjke, ti nuk të kokin damashin, po të koka gruja. Se e pas ka vire, të jeshen në bashkija të ndeja. E, jënë kënë të meqëm. E kanë ditë, shka bëndë sër, shka bëndë nesër. Mësafirë u pritë shumë mirë. Shumë mirë u pritë. Dhe, ka posë, gëzim ku arke një mësafirë. Se lushin filgjona, lushin kapuqëtën e... Gjithë në të negotë, o konë i farë kënashti e mirë o konë drejtë, më thonë.
ka kalu moja komos. Mirë po, si pas ti tashmëtat kanë humbur rëndësinë e tyre, dhe një nga arsyet është largimi i të rinjve. Si pas Gjevatit, të rinjët kanë arsyet e tyre pse po e braktisin vendin, pasi që me pagat në Kosovë është e vështirë të mbijetohet. Fajtor për këtë gjendje, a i thotë se janë të gjithë pushtetarët që e kanë udhëhequr vendin deri më sot. Vëllai ka gabim ne se uda që ta e ka orkua që për mi prisha, dhe se linja ka ndoli ashtë e këtyrën në trezin e vete, s'ka më pleqë, për qëto i kanë prish. Vëllai po se rroga pare nuk ka, a i do me jetu. Me pas jetin më të mirë. Shka mund me bone kja dhe unë për shumë një qenera. Shka dole një laqe. Shka mund me bone, hajde su. Këto i ka kjo dhësia. Përra veç po këtyn me më të cënu, me unë për veti, po për luja nonën, dherë ku dherë, të loka e dorë në Katarantë. S'o ka një asë për ty, asë për mu. Kjo është të e, së matri, nuk matë, kështë të... Në fund, Gjevati foli edhe për jetën e ti, ku tha se me rase takohet me disa nga shokët e pak që i kam betur. Shpesh në bashkëbisedime me shokët e ti, a i bët nostalgjik për të kaluarën, për respektin dhe dashurin që ekzistante mes njerëzve atë ko, e të cilat tashmë jam venitur. Por nuk mungon as qarja e halev për vështirësit me cilat përballen të moshuarit sot. Halo e sukur që ta e që fikoj, që si djetë, që shkina ernu për pora, që shpornim që ta e. Ka o një farë fanatlike, si thu, sukur e thuri, respektim s'kjem një në kjetin, e la kanë kërë thunë si që e ke reja, ke lujtë nonën, a e ke. Ja kemi të nëmë në babë, në e vloa, në e dishkajle. Nuk nëllet me si njeri, me të... Qërë atat meqmit. Na jemë dërë për një njeri që është i meqëm, që të respektojnë, të adedetin, të dehalët, të fladit me fjallë. Shka është ma e mirë për njerin. O fjolla e amël që e fladit njerin. Jo më të thu, esë, fjolla esë, të aprish zemën të aprish. Të shkojnë në gjami, bënë hojnë në dërë, bënë shkatur. Kërse se si e njeri, shkojnë në kotë, shkojnë. Në nërë në kotë, se të uaj bërë në qinera që. Hajde. Se të uaj. Unë e primi 30 vjetë e Kosovë, përdoj punës i kam, 100 lira. Të njerë, në shokon dhe ati. Në qëka e harë zonë ato 100 lira? Që, loqë, që të kemi loqë, e? Për gjerë të tëra, kja, për gjerë të tëra. Unë, po të kështë në punë për gjerë. Ka pak hajtë me bje. Ne undam nga Gjevati me shpresën që gjëra do të ndryshojnë për mirë dhe të moshuari të kenë një jetë të dinjitetshme.